Të nderuar shikues, do vazhdojmë tutje me rubrikën biseda në kuadër të magazinës RTKLive. Siç ju kam paralajmëruar edhe në hyrje të kësaj magazine, do të flasim për pagesën që do t'u bëhet mësimdhënësve të viteve të 90. Në fakt, aplikimi ka filluar që në qershor e do të përfundojë në fund të muajit nëntor. Për këtë çështje të ftuar në studio kemi Ramanja Sharaj, kryetar i Zbashkut. Mirë se erdhe, zoti Sharaj. Po ashtu me neve është Bari Gjaferi, drejtor në Departamentin e Pensioneve në kuadër të Ministrisë së Punës. Mirë se erdhe, zoti Gjaferi. Po e nisi me zotin Sharaj për shkak se ka qenë më i zëshëm në këtë aspekt dhe me intereson të di se si po ecën puna dhe deri ku kanë arritur me aplikimin të gjithë mësimdhënësit e viteve të 90-ta. Për që thënë vërtetën ajo puna e vështirë është kryer fatmirësisht dhe pas shumë peripetive ligje edhe është të votuar siç dihet në parlament dhe ka mbetur aplikimi për të cilën zoti Bahri dhe departamenti i tij kanë bërë përgatitjet me kohë, ka filluar aplikimi ashtu siç e kanë shpallë konkursin, gjithësisht rregullat dhe mbasi në fillim kemi pas pak nevojë të takohemi dhe jemi takuar me zotin Bahri dhe kemi sqaruar, ju kujtohet opinioni dy çështje që ishin ai dokumenti shtesë për tatimin dhe zoti Bahri na shpjegoi dhe ne ja shpjegojmë mësimdhënësve se ishte fjala për një qëllim shumë të mirë që ta kemi një dokument të tillë për të saktuar adresën e përfituesve dhe edhe atëherë na tha dhe ashtu mbeti, zoti Bahri na tha se nuk e kanë kërkuar këtë dokument që të jetë ndonjë pengesë mbase a kanë arritur ta paguajnë krejt tatimin këta pensionistët tanë dhe gjërat filluan mirë, ne kemi uruar dhe jemi takuar shpesh dhe jemi në njëjtin front dhe jam i sigurt se kështu do të bëhet kur të fillojë kur do të fillojë gjithësisht përfitimi i këtij kompenzimi, uroj që të mos kemi të lash, uroj që të mos kemi fryrje as të numrit të viteve, as të numrit të personave dhe me zotin Bahri. Po sa shifra aktuale e personave që do të gëzojnë të drejtën? Po në fillim kur kemi punuar ligjin është përmend diku një shifër 9000 si fillestare, mirë po zoti Bahri e din më mirë se është aty. Ajo që kemi kërkuar dhe jemi dakorduar është pra që të shiqohet dokument për dokument, bëhen të gjitha angazhimet në mënyrë që të mos ketë asnjë fryrje as në vite të shërbimit në vitet 90-ta e as me emra, sepse duam t'u mbrojmë personalitetin e atyre njerëzve që vërtet kanë bërë punë të madhe dhe unë jam i sigurt se departamenti i pensioneve është duke bërë kjo dhe mbase edhe nëse është thënë se me pagesën e tetorit do ta gëzojnë edhe shtesën dhe nëse nuk ndodh kjo nuk bëhet që thot populli ndonjë kiamet, le të fillojë më vonë, por le të fillojë mirë e drejt dhe të mos kemi në lista njerëz që nuk e meritojnë një shtesë të tillë. Megjithatë ligji është dekretuar në muajin prill të këtij viti, kemi pas një udhëzim administrativ e cila në fakt u dash të merrej nga Ministria e Arsimit, një udhëzim i tillë administrativ hyri në fuqi gjatë kohës së fushatës nga ministri në detyrë. Pse u stërgjati gjithë ky proces, zoti Sharaj? Po nuk është mirë tash të kritikojmë një njerëz që nuk është më në pozicionin e tij. Na e kemi thënë publikisht në Zbashk, Ministria e Arsimit, pasi që ishte sponsorues, konsiderohet sponsorues i këtij ligji, udhëzimin administrativ mbase ka mundur ta nxjerrë më herët, por kanë pas të lashet e veta, dihet në masht ishin krijuar të lashet caktuara, madje kishin edhe obligime me tekstin shkollor, me të tjerat, dhe po them u bën një vonesë udhëzimit administrativ, i cili megjithatë është kryer, po them nuk është vonë për një arsye, po them nga se drejtori është këtu dhe ky do ta thotë se është personi më zyrtar tash e tutje për pensionet edhe të viteve 90-ta. Ajo që është mirë aplikuesit edhe pse pak u vonu çështja, ata do të marrin atë pjesën shtesë do ta marrin që nga prilli i këtij viti, ata që kanë aplikuar deri në datën që e ka përcaktuar Ministria dhe departamenti. Domethënë ata nuk humbasin asgjë edhe nëse për një kohë shtyhet, por po them e mira e kësaj çështje është dhe unë jam i sigurt se do të bëhet duke e parë sepse kemi vizituar edhe departamenti ka ardhur te ne, domethënë jemi në një korrektësi të mjaftueshme, uroj dhe besoj se nuk do të ketë të lashe të këto shtesat pensioneve, nuk do të kemi njerëz që nuk e kanë merituar këtë shtesë e do të jenë eventualisht në listë. Drejtori dhe departamenti për ta saktuar edhe më shumë këtë çështje, fillim edhe teknik, krijoi pak kundërshtime, është se kanë kërkuar 2 nënshkrime që doli se ja kanë qelluar, pra le të jetë dhe ashtu është nënshkrimi i drejtorit të institucionit arsimor dhe nënshkrimi i drejtorit të drejtorisë arsimore, gjë që e fuqizon të vërtetën e një dokumenti që lëshohet për vitet 90-ta. Faleminderit, do të vazhdojmë me ju, zoti Gjaferi. Në fakt, përgjegjësia kryesore bie mbi Ministrinë e Punës tani tek Departamenti për Pensione. Sa është numri atyre që kanë aplikuar deri më tani dhe apritet të përfundojë ky aplikim brenda fateve që ju keni përcaktuar, është përmendur deri në fund të muajit nëntor?
Na kena filluar të pranojmë dokumentacionin prej muajit gusht të këtij viti, afati i dorëzimit të dokumentacionit ose kërkesa për me 30 nëntor të këtij viti. Për gjithë ata persona që parashtrojnë kërkesa në këtë periudhë kohore do të vlen periudha e retroaktivitetit nga muaji prill. Realisht kur është hyrë ligji në fuqi, kemi një proces kështu të mjaft të ngjeshur, një fluks të madh të njerëzve kemi pasur në fillimin e pranimit të dokumentacionit, mbi po ndërkohë ka rrë fluks. Kemi pranuar drejtash dikun afër 7.500, më ndodh afër 8.000. Të gjithë këta që kanë parashtruar kërkesë do të trajtohen gjatë këtij muaji, respektivisht muajin nëntor do të bëhet pagesa e të gjitha rastet të cilat konsiderohen që i kanë plotësuar kriteret të parapara me ligj dhe me udhëzim administrativ. Nuk kemi pas kështu të lashë të temës e probleme në paraqitjen e tyre, respektivisht pranimin e tyre. Kemi pas që kryetari pak disa mos harmonizime ose koordinime të kërkesave ose dokumentacion që na kena vlerësuar që është shumë i nevojshëm. Kemi të bëjmë me çat vërtetimin. Po këto dokumentet kanë kriju pak të lashe tek aplikuesit. Ka pas ankesa që një pjesë e tyre është dashur të vinë Prishtinë nga komunat e caktuara? Jo, na i pranojmë gjitha kërkesën në për gjitha komunat, respektivisht në për gjitha qendrat rajonale që janë në Kosovë. Domethënë, nuk ka nevojë kërkush marrë në Prishtinë prej Mitrovisë ose Prizren ose Gjakut për shkak kërkesën. Ka filluar pranimi i kërkesave prej muajit gusht, prej 15 gushtit në për gjitha zyrat e pensioneve. Dhe atë janë dhënë udhëzimet e dura. Si çdo skemë fillim, të qytetarët krijohet pak një farë huti ose një lloj, kështu themi, pasigurie se ka durimi si shpesh na humbe dhe nëse nuk e dorëzoj parë atëherë humba krejt. Kështu që ka qenë është një 2 javë të para, ka qenë pak edhe një farë se themi kështu mos informimi mirë për çat fakturën e tatimit në pronë, që nuk ka të bëjë me pagesën e tatimit në pronë. Domethënë absolutisht ne na intereson pagesa e tatimit në pronë, na intereson adresa saktë e përfituesit të pensionit ose parashtrues kërkesë për çat kompenzimi shtresë. Në drejt tash si departament ose ministri kemi pas probleme më të mëdha për identifikimin e adresës të saktë të përfituesit të pensionit. Dhe të marrë parasysh që ka pas lëvizje shumë mëdha të popullatës pas lutjes, atëherë pas regjistrimit të pronës e kemi në udhëzim administrativ, kemi udhëzim administrativ faktikisht bazë për gjitha skemën pensionale. Dokument i nevojshëm për përcaktimit drejt adresës vendbanimit është edhe faktura tatimit në pronë, që duhet i bashkangjitur edhe ekstrakt i lindjes ose certifikata e lindjes. Është një numër kështu tash i menaxhueshëm, të gjitha pjesën ndërmuese të kërkesave kena regjistruar në bazën e donave. Besoj që nga java e ardhshme do të fillojmë dhe të vendosim pagesën, që këto kemi sistemi teknologjisë informative. Që i bje fillimi në nëntor mund të marrin shtesën? Kur bëhen pagesat e pensione me muaj nëntor, do të bëhen pagesat e kompenzimit për arsimin e viteve 90-99. Është një vërtetim që kryetari tha që edhe na kemi pas pak lajthitje ose amendja do ta bëjmë me nënshkrim me dy nënshkrime, mirë po i na ardhur përfundim që ajo ka rezultuar shumë mirë se ka arrit nivelin e përgjegjësisë ose nivelin e mbikëqyrjes edhe te institucionet arsimore që janë kuadrat e ministrisë së komunës. E njëkohësisht na si departament kena shtuar edhe atë nivelin e kontrollës, kena quajtur divizionin e monitorimit dhe kontrollës nëpër shkolla, respektivisht nëpër komuna. Kemi konstatuar se kemi krahasuar vërtetimi ose dëshmia që është dhënë për ato vitet punës, a është regjistruar në librat përkatës, në librin e nomës apo dijon ditore etj. Kështu që deri tash fatbarësisht është një konstatim ose një përshtypje shumë e mirë, që duhet falenderohen drejtorët e shkollës, drejtorit të arsimit edhe zyrtarët përkatësisht në këtë vërtetime, se nuk kemi hasur ndonjë veprim të paligjshëm, themi kështu skajshëm paligjshëm, kemi hasur aty këtu nga pak mos informim të dur. Të mos informimi, në fakt, ka pas edhe tek një ankesa për shkak se një pjesë e mësimdhënësve kanë menduar që do të bëhet pagesa retroaktive për gjitha vitet që ata kanë punuar. Mund të na japni më shumë sharrime? Ka pasur dezinformim këtë çështje apo ku ka qenë arsyeja që ka rrjedhur këtë informacion? Dezinformimi është ky se ligji dhe udhëzimi administrativ janë në faqen e ministrisë. Dhe tash çdo kush, tash pjesa dërmuese qytetare përdorin çdo rrjetet sociale shfrytëzojnë dhe kanë mund ta lexojnë atë çka shkruan, për kujt do të thënë zbatimi i tina, çfarë janë periudha retroaktivitetit, moshën e përcaktimit përfituesve të kompenzimit shtesë. Të gjitha kanë qenë aty edhe pse pranojmë na si ministri, pranojmë së bashku që është një ligj ose një udhëzim administrativ mjaft i mangët, mirë po i si tillaj duhet zbatohet edhe do zbatohet edhe ashtu. Pse konsideroni i mangët? Po ndoshta na pak flasim nga ajo ona profesionale, për arsye se Ministria e Punës nuk ka qenë sponsoruese e ligjit, respektivisht nuk ka qenë sponsoruese e udhëzimit administrativ. Edhe tash gjithmonë mas mire bën puna ai që është mirë, se që është përgjegjës për ato. Kështu që mendoj që po tek Ministria e Punës
atë ligj ose të kishte sponsoruar si Ministria e Punës, atë ligj e udhëzimit administrativ do të ishte më përmbajtësor, do të kishte disa sene, disa gjëra të shkruara ose dokumente tjera. Po çdo qoftë, është ligj, është i aprovuar misionet përkatëse qeveritare, vërtet shtetënore, edhe ai është duke zbatuar, do të zbatohet. Kur vjen koha e ndryshimit plotësimit, na ashtu kështu jemi të punoni megjithëse tash ka krizë, kësi pauzë qeveritare, një koncept dokument për reformën pensionale, nëse bëjmë atë, edhe ligjin përkatëse, të sigurisht që kjo kategori do të jenë atë ligjin për pensione si kategori e veçantë me kompenzimit ose të drejtat e veta të cilat do të parashihen atë ligj. Do të kthena sërish tek pagesa, pasi që kjo intereson më shumë te atyre që do ta marrin këtë shtesë, këtë lloj pensioni, ta them ashtu, me pagesën e cila pritet të bëhet tani në nëntor. Në muaj nëntor. Do të hyjë edhe pjesa retroaktive që përfshin prej muajit prill, do të të gjithë do t'i marrin mjetët në nëntor. Pagesa që do të realizohet, për të gjithë do të realizohet me periudhë retroaktiviteti nga muaji prill. Do të thonë pavarësisht se ka parashtuar kërkesën, themi kështu me 15 gusht, a me 30 nëntor do të bëhet nga pagesa, do të bëhet me pagesën e muajit nëntor. Mirë, po kemi parasysh ata persona që parashtojnë kërkesë pas 15 nëntorit. Nuk mund të realizohet pagesa aty në nëntor, për arsye se janë të procedurat që duhet të trajtohen të na, mirë, po bëhet pagesa në muajin dhjetor me periudhë retroaktive nga muaji prill. Mirë, po këta që kanë aplikuar deri me tani gëzojnë të drejtat. Këta që kanë parashtuar kërkesa, që fjalën aplikim është mirë me hjek, që kanë parashtuar kërkesa për çit kompenzimin shtesë, dhe i plotësojnë çdo kriteret që janë parapo me këto me ligj dhe me aktin ligjor, do t'i bëhet pagesa në muajin nëntor. Të paktën që ashtu kemi planifikuar, është parashikimi buxhetor për atë, mjet të ndamë dhe besoj që do t'ja dalim. Që është një lajm i mirë për të gjithë ata që kanë punuar gjatë viteve të 90-ta. Ka pasur ankesa zoti Jasharaj nga ana e mësimdhënësve të cilët gëzojnë këtë shtesë që nuk është bërë trajtimi si duhet, apo ka pasur ndonjë ankesë që kanë paraqitur në zbashk? Jo, fillimisht me të filluar të aplikimeve, thamë kishim 2 shqetësime të ngritura, të cilat ne i bartëm dhe i diskutuam me Departamentin e Pensioneve. Ishte fjala taj vërtetimi shtesë për tatimin e pronë, dhe ishte pak ai pyetje pse në nënshkrime dy njerëz të vërtetojnë, dhe ne i sqaruam edhe me ta sepse është krejt duke u bërë kjo për hir të vërtetësisë, për hir të saksisë, dhe po them zbashku, pasi që bëri një luftë gjatë për këtë ligj, është interesuar shumë që të përfitojnë vetëm ata që e meritojnë, dihen adresat e sakta tyre, dihen vitet e sakta të shërbimit, nga se këta njerëz e njohin njëri tjetrin dhe po ndodhen 2-3 raste larg qoftë që të kemi ose shtim të vite ose hyrje në listë pas qenë fare në procesin arsimor vitet 90-ta, do t'i bie një hije e zezë tërë sistemit arsimor të asaj kohe, e unë po them ata njerëz krejt jetën që kanë bërë në arsim pjesën më të ndritur të vetën kontributit për atë dheun e konsiderojnë vitet 90-ta, dhe është mirë e do t'jetë ashtu, besoj që në ato lista përfitues t'jenë vetëm ata që kanë kontribuar në ato vite. Mund t'ketë aty këtu ndoshta tendenca që të bëhet diçka ndryshe, sepse ne jemi njerëz, mirë, po them, drejtori e tha, këta po dërgojnë edhe komisionin për teren, në teren kanë edhe njerëz, ajo që u tha pra njerëzit nuk kanë nevojë me armë Prishtinë, po i kanë në komunat e tyre, sektoret ku kanë dërguar dokumentet. Nëntori po vjen, edhe unë po them, bashkë me ta do të ndajmë një emocion, do t'jetë një moment feste, sepse jo për shkak shumë të parave, por ata vërtet do të ndjejnë dorën e shtetit, do të ndjejnë se shteti i tyre Republika Kosovës u njohu edhe me ligj, edhe me një lloj shpërblimi modest ato vite që kanë bërë. Tash me intereson të di, nuk e di apo se doni apo jo statistika, ku është numri më i madh i tyre? Ka mësimdhënës më shumë me vite, 9 vite që gëzojnë që kanë punu gjatë periudhës së luftës, apo me 1 vit, 2 vite, për shkak se pagesat janë të ndryshme, ka dallim të madh në pagesën. Pagesa më e lartë është 94.98 euro. 95, rrëmbëllaksu. Po. Tash, na nuk e kemi ende këtë shënim, realisht i kemi të regjistruar pjesën dërmuese të kërkesave, kur t'i bëjmë vendimet, faktikisht kur t'i vendosim pagesat, mund t'a bëjmë në një selekcion me teknologji informative. Mirë, po nuk është numri i madh atyre që kanë 9 vite përvojë punë ose vite shkollore, është më tepër një numër kushtimesh, po them diku rreth 4-5 viteve del numri më i madh atyre që janë përfitues të kësaj të drejtë ose këtij kompenzimi. Por sidoqoftë, na kena qenë të kujdesshëm si ministri, si departament, pranimin e dokumentacionit dhe vendosen që aty vërtetime që po kryetari kena dashur me rujt atë mësimdhënësh, kena dashur me rujt atë zyrtarën e arsimit asaj kohe,
që ati tipet që e kompenzim, mos tipet atina që s'ka pas lidhje fare me arsim. Dhe unë mendoj që deri me tani e kena situatën shumë mirë, themi kështu kemi situatën në dorë, dhe monitorimet që kena bo me divizionin, monitorim dhe kontrolët që kemë, edhe ekipe tjera që kemi paraqit në teren, ka dalë që parashtimi i kërkesa të ketë një saksi shumë të lartë. Dhe më thonë dëshmit janë shumë të vërtetura, shumë të bazuara, dhe i kemi pas aty këtu shumë pak do gabime të vogla, gabim dhe më thonë një me qëllim që zyrtarët përkatës automatikisht e kanë bërë përmirësimin e tyne. Deri me tani mund të theme përgjithësi plot që është bashkëpunimi shumë i mirë, edhe të gjitha drejtoritë komunale, kryetar, me vizitat që kemi bërë, takimet që kemi bërë, kanë shpreh gatishmëri për me përmirësuar nëse kanë shumë ndonjë vërtetim që s'ka qenë harmoni me atë vërtetime që është unik, edhe në nënshkrimi tyre është shumë i domosdoshëm të marrë parasysh që e ngrit atë nivelin e përgjegjësisë edhe të atij nënshkruesit të parë, nëse më ta themi drejtorët të shkollës, edhe drejtori i arsimit, e rrit nivelin e përgjegjësisë, se kur nënshkruan një dokument që s'është në rregull, megjithatë është një farë frige, a tjetër është flitet, tjetër sa kur shkruhet edhe dikush nesër pas nesër mund ta kontrollojmë, kështu që kena dashur me rujt ato pa keq kuptime ose pa dashur me një tjetër kënd, nuk kena dashur na ndodh që na ka ndodhur me veteran, themi kështu, edhe komentohet asaj dite, pa të drejtë ata veteranët ushtarët e vërtet janë hyrë në grupin aty që s'kan lidhje me ato. Kështu që na kena mënuar me rujt ato, besoj që do t'ja dalim, sidoqoftë kush punon gabon. Edhe një gjë të qartësohet, kemi pas disa herë kronika saj përket çështjes se kush do të gëzoj këtë pension. Ajo që dihet është se të drejtën e gëzimit këtij pensioni e kanë të gjithë ata mësimdhënës që pensionohen. Momentin që pensionohen i marrin ata që bojnë 65 vite, edhe ata që kanë bërë 65 vite, kanë të drejtë në kompenzimin shtesë të këtij kësaj shtesë apo si ti thuat po. Tash varësisht nga vitet e punës që ka pas, do të thonë nuk ka lidhje është përfituesi i pensionit kontribut pagues, që i thojmë na 15 vite të punës, apo është përfituesi vetëm pensionit bazë. Mund të jetë përfituesi i pensionit bazë, ka vetëm 2 vite do t'i paguhen. Mund të jetë përfituesi i pensionit të TMK-s, por i ka 65 vite, do ta ketë edhe këto 2 vite, 3 ose 5 sa i ka pas atë FSK-s ose pensionit tjera si dhe kemi na këto paraplegjike të verbore. Do të thonë këtu nuk përkufizohet e drejta ose një skemë pensionale të cilat mund t'i bashkangjitet ky kompenzim. Po këtu përkufizohet vetëm mosha e pensionit, e pensionimit, që është 65 vite, edhe vitet e punës që duhet t'i ketë në sistemin arsimor në Republikën e Kosovës. Do të thonë, jo në sistemin paralel, por në sistemin arsimor të Republikës Kosovës për vitet shkollore 90, 89 dhe 98-99. Që në bazë të dhënave që në fakt që janë marrë nga ligji, i bie që një vit të kompensohet 90 euro. Po tash, shifni, çdo ligj... Që është një shumë simbolike. Çdo ligj që bëhet, duhet të llogaritet kosta buxhetore. Edhe kjo kosto buxhetore është bërë në harmoni me Ministrinë e Financave, ka qenë së bashku me qendra, edhe mundësia buxhetore është e tillë. Na kemi skema pensionale që janë jashtëzakonisht ulta, edhe vazhdojmë të zbatojmë, kështu që në momente që krijohen kushte. Po, a është diskutuar ndonjëherë kjo shumë? A është kërkuar që të jetë më e lartë apo jo? Duke marrë parasysh kontributin që kanë dhënë rrethanat cilat është punuar. Nuk ka qenë e mundur të lëvizet apo? Kjo shumë jo që është diskutuar sër, por diskutuar shumë herë. Edhe ka pas varianta nga më të ndryshmet. Nga më të ndryshme ka pas varianta të menduar me përqindje, të menduar një pension edhe pensioni tjetër e tjera. Kështu që është ardhur një solucion, të një zgjedhje që ka qenë parafërsisht e pranuar. Jo zgjedhje ideale, jo zgjedhje e mirë, zgjedhje që s'ka alternativë, e pranuar dhe zbatueshme. Kështu që në momente që krijohen rrethana të tjera, sigurisht që edhe kjo vlerë do të analizohet. Sa në fakt ka kërkuar sindikata? Keni pasur ndonjë shifër? Keni jep ndonjë shifër? Nëse mirët versioni i parë, unë kjo them vërtetën versioni i parë ka qenë mashti dhe ne, apo ne dhe mashti dhe ka qenë versioni i parë ka qenë kërkesë që këtyre njerëzve t'ju njihet pensioni unik, i mundshëm 75% nga paga aktuale bazë në arsimin fillor. Mirë po thamë është parë se një kërkesë e tillë ishte për buxhetin e vështirë përballueshme. Është debatuar sepse unë kam thënë disa herë në këtë studio një historik i këtij ligji është 5 vjeçar dhe ka pas debate madje të nxehta, debate jo për të këndshme dhe është arritur te kjo që është arritur. Dihet sindikatat bashkëdhës bashku nuk janë kënaqur kur kanë kërkuar më shumë, është arritur kjo dhe për ne ka qenë më shumë se te parat ka qenë një arritje
që e kemi konsideru, se kësaj kohë këtyre viteve historike, po them, të arsimit, po ju njihet edhe me ligj ajo punë që është bërë, dhe po them, ajo që është mirë është se këto përqindjet nga 9 deri në 1 lidhen me pagën bazë në arsim. Ne urojmë që paga bazë, urojmë, po edhe ligji i pagave do ta lëviz pagën në arsimin fillor dhe të mesëm të Kosovës. Me këtë do të ketë një lëvizje të lehtë edhe në të ardhmen edhe të pensionit, kësaj pjesës shtesë kam fjalën, dhe besoj që shteti ynë do të gjejë mjete që edhe t'i shtoj edhe vetë pensionet, kështu që këta njerëz më shumë kanë qenë të interesuar që t'ju njihet si kontribut në historinë, në një pjesë të historisë sonë, më pak kanë qenë të interesuar, po them seriozisht, jam nga ata që kanë punu në atë kohë, dhe këta njerëz më shumë janë gëzuar pse e kanë një ligj i cili u anje shteti i tyre këtë punë, se sa të mjetet, a janë pak, do thoja janë pak të mjetet, nga se ka qenë vështirë punohet në ato kohë, por dritori e tha, po edhe vetë në Kosovën e dim, kemi shumë skema pensionale, kemi shumë kërkesa, dhe duhet bëmi korrekt, buxheti ynë nuk është nga ta buxhetet e fuqishëm, dhe janë edhe gjardet e tellet e sami punëtorë që këtu janë publik që kërkojnë paga, domethënë kemi arrit. Nuk kemi arrit sa kemi kërkuar, por kemi arrit që t'i njohim ato vite si vite kontributënëse dhe si vite që megjithatë ata që kanë punuar kohë do të hetojnë të pensioni tyre një respekt të shtetit për ato vite. Faleminderit tek skemat pensionale, po ashtu ka pasur diskutimet shumëta edhe tek mësimdhënësit që nuk kanë 15 vjet, diferenca që bëhet në pensione pritet rregullohet kjo çështje apo do të mbetet edhe për një kohë të caktuar kështu? Thash në fillim, në një fazë jemi shkut të artimin një koncept dokumenti për reformën e sistemit pensional. Kemi parapati shumë diçka të ndërrohet në sistem pensional, do të trajtohet, do të bëhet një kërkesë, nëse ligji ndërkohë aprovohet, mëndaj bëhet edhe aprovohet. Aty do të fuzionohen shumë sene, do të trajtohen kërkesat, në një kërkesë shumë të drejta për pensione. Me një fjalë, ka shumë çka të bëhet në sistem pensional, edhe sigurisht që është më rëndësishme ta cekum që kompenzimi i shtesë për mësimdhënësit të viteve 90 ka hyrë në legjislacion, është duke u zbatuar. Edhe nëse bëhet një reformë pensionale, atëherë kjo është një diçka që për herë do të jetë prezente dhe do të trajtohet. Do të mbetet, nuk përfshihet në reformat pensionale? Jo, kjo do të përfshihet edhe kompenzimi i shtesë do të përfshihet në reformën pensionale. Mirë, po nuk ndalohet? Jo, nuk ndërprehet. Reforma pensionale, respektivisht ligji, nëse arrin të bëhet, ai do ta ketë periudhën kur fillon si zbaturi, fazat e zbatimit të tjera, mundësitë buxhetore, etj. Domethënë është diçka që për një kohë relativisht të arsyeshme na merr kohë këtë me sfigu. Mirë po, për atë do të kemi sigurisht raste tjera, por mund të them që sistemi pensional kërkon një reformë të thellë, ose rrënjësore në të gjithë të drejtat për pensione, se kemi disa kategori të njerëzve të cilët nuk mund të jenë përfitues të asnjë pensioni ose kompenzimit të invaliditetit, për arsye se kemi mungesë ligjore, ndërsa kemi një kategori të njerëzve të cilët me që të kornizë ligjore janë përfitues të merituar të mjete financiare për invaliditetin që kanë ose provojnë e punës që kanë. Mirë po, ligjet janë të tilla, shpresoj që një veprim të arsyeshëm shtetënor, një veprim të arsyeshëm të respektimit të drejtave për pensione do ta bëjmë shpejt me ligje me tjera, po së qoftë jemi në kontakt. Faleminderit, kam një... Po për hir të opinioni, vetëm të qartësoj një çështje se nga njerë çështja e viteve 90 përzihet të sektor tjerë me ne, të ne fatmirësisht të ligji për skemat pensionale financuar nga shteti në 8.6 deputetët atëhershëm e kanë pas kujdes dhe këto vitet 90 të ne numërohen edhe si vite për të arritur atë 15 viteshin dhe nga ana tjetër tash kemi edhe ligjin për ato vite. Domethënë vitet 90 në arsim janë trajtuar edhe si kontributdhënëse edhe tash me këtë shtesën. Domethënë nuk kemi të lashe, por ja që na dalin aty këtu ndonjë njerëz që nuk edhe me këto vite edhe me ato tjera nuk i ka bërë, uroj që në të ardhmen shteti ynë të punojnë, ndoshta të bëjnë një zgjedhje tjetër, drejtori e tha, që të kemi një skemë pensionale pak më ndryshe ku të gjithë do të jenë përfitues atë sa kanë kontribuar. Po ashtu ka pasur disa ankesa, disa mësimdhënës që kanë diplomuar në vitet e 90 që nuk po ju njihet diploma. Ka pasur raste të tilla që kanë adresuar
kërkesa dhe ankesat e tilla në zbashk? Po ka pas, unë besoj që për tërë sektoret në Kosovë është në njëjta gjendje. Kemi vrejtje të diplomat që kanë diplomuar njerëz tanë vitet 90-ta, kur dalin pension ju... Cila është arsyeja pse s'pjumi? Atyre, as sa dim ne, atyre nuk ju pranohet kjo, kushtimisht po thom, diplomen nuk ja u mohan askush, mirë, po kur bëhet koeficienti, kur bëhet pensioni, mirët sikur ti jenë me shkollë të lartë apo me një shkollë tjetër. Ajo që na është thënë që moti më ka herë është se kur janë bërë këto gjëra, drejtori kështu më siguri është shumë më i thirrur, është marrë ajo numri më i madh i viteve që e ka pas me një diplomë të caktuar, bie fjala, unë kam punuar me shkollë të lartë 30 vite, më pak me fakultet, më është marrë si kriter, pak më shumë ka ndiku ajo shkolla e lartë apo fakulteti kështu me radhë, po drejtori pasi që është këtu mbase ky e din shumë më mirë se unë këtë. Po si duhet rregullohet kjo për shkak se nuk është e njëjtë ta përfundosh fakultetin dhe të paguash sikur e ke kryer shkollën e lartë. Ka diferenca në këto pagesa. Ai pensioni kontribut pagues është i kategorizuar në 4 grupe. Arsimi fillor, i mesëm, i lartë dhe superior. Në udhëzim administrativ është përcaktuar data e diplomit që pranohet për kategorizimin pensionit kontribut pagues, ajo është 31/12/90-s. Kur e kena vlerësuar këtë datë përcaktimit të diplomit, kena menduar që ose kena vlerësuar që zyrtari ose punëtori si ish sigurori më tepër është dashur ta ketë këtë diplom para viteve 90 për të përcaktuar në vendin e punës që kishte me paguar dhe kontributet. Sidoqoftë, na kena bërë një udhëzim administrativ, një ndryshim plotësim në udhëzimin administrativ, bashkë në kësaj natyre, që besoj që ministri që vjen do ta nënshkruan, edhe heqim këtë përkufizim të datës diplomit fakultetit ose përgatitjes shkollore. Atë do ta bëjmë 31/12/98, që kemi të gjitha periudat e viteve të punës, por sidoqoftë thash edhe parë dhe tash për përsëris. Në sistem pensional të shtetit tonë ka shumë nevojë të punohet dhe ka shumë nevojë të përkrahet. Pa një përkrahje komplete politike nuk mund të trajtohen të gjitha ato drejta për pension, të gjitha ato drejta që duhet të trajtohen për qytetarët. Ja veç një shembull, Belgjika ka përmi 70 vite që nuk e ka ndryshuar ligjin për pensione, përmi 70 vite. A na kene në ligj 2014, një ligj për skemat pensionale të financuar nga shteti, një ligj edhe pse është ligji më i mirë për gjitha ligjeve tjera që janë skemat pensionale, mirë po edhe përsëri është ai ligj. Për shembull është një atje që thotë një vitet e punës punëtorë që kanë bërë Institutin e Republikës Kosovës, shëndetësisë dhe tjera. Institutin e Republikës Kosovës të arsimit. Tash, cilat janë ato tjerat? Tjera s'kena mujtë me deshifruar. Kështu që besoj që në reformë do të shumë çka do të sqarojmë. Zoti Gjaferi dhe Zoti Ashari, faleminderit që ishit sot në këtë bisedë dhe po ashtu qartësuan gjithë ato që kanë të bëjnë me mësimdhënësit e viteve të 90-ta dhe po ashtu morëm lajmin që nga 1 nëntori do të filloj zbatimi i pagesave për të gjithë këta mësimdhënës. Faleminderit ju. Të nderuar shikues, pas pak do t'ju sjellim informacionet kryesore nga arena ndërkombëtare ku me ne do të jetë Ardiana Gashi.